Ky gabim në larje mund t'i bëjë rrobat tuaja të mbajnë erë të madhe të lagështisë. Sa herë keni nxjerrë rrobat nga lavatriçja pas larjes dhe në vend të aromës së pritur të zbucit të rrobave, keni ndjerë një aromë të keqe lagështie. Fajtori mund të jetë peshqiri juaj dhe një gabim që bëni pas larjes. Peshqirët e lagur që ndodhen përreth janë në një mjedis ideal për shumimin e myku dhe kërpullave. Kjo do të thotë që aroma e pakëndshme transformohet në çdo gjë tjetër, edhe në rrobat pas larjes. Ai peshqir i lagur po e dëmton larjen tuaj, prandaj është koha që të bëni ndryshimet. Kur peshqirët e lagur qëndrojnë më shumë se 24 deri në 48 orë, mund të rrisin mykun dhe kërpullat. Mund të mos i shihni sporet, por patjetër do të nuhasni erën e keqe pas larjes. Myku lulëzon në mjediset e errta të lagështa dhe me lagështi. Kur fshini një peshqir ose rroba të lagura me një shport rrobash, atë duhet ta veçoni, pasi mund të krijojë gjithashtu edhe erë të keqe në rrobat tuaja të tjera.